Shiko, unë e kam përshtypjen që jemi lodh pak edhe me lojët e fjalëve. Një prej arsyeve që shpesh nuk vi edhe me bisedu, po mendoj edhe me u prononcu, që e kam përshtypjen që edhe kemi hy me një farë cikli të pyetjeve, të përgjigjeve të njëjta secilën herë. Unë e di që tashmë është një farë domosdoshmërie secilit që ta gjej fajtorin diku tjetër, por a t'i themi gjërat troç sikurse janë. Nuk mund të bëhet asnjëherë kryetari i Kuvendit pa marrëveshje politike, sepse kërkuan 61 deputetë që asnjëherë nuk i kanë takuar një partie politike si tërësi. Nëse jo me parti tjera, është dashur të bëhet marrëveshje me partitë minoritare, sepse janë edhe nënkryetarët e tyre. Kështu që në çdo variant ka nevojë të ketë një marrëveshje politike në mënyrë që të sigurohet kjo shumicë. Tani, sa i përket LDK-s, ne kemi insistuar që marrëveshja politike është princip i krijimit të kryetarit të Kuvendit, por përtej kësaj i kemi bërë edhe disa zbërthime në raport me figurën e personit të propozuar si kryetar të Kuvendit, por kjo nuk është çështja kryesore. Çështja kryesore është marrëveshja politike. Çështja dytësore pastaj për ne është çështja që ne nuk jemi të obliguar ta votojmë një person në mendësinë antikushtetuese të cilit ne nuk e gjejmë veten në kuptimin e asaj se kush duhet ta përfaqësojë Kuvendin e Republikës së Kosovës. Sa i përket prononcimeve të deputetit Kurti, nuk vlerësoj që as kam nevojë më të komentoj për faktin që ne kemi parashtruar kallëzim penal ndaj tij, sepse mënyra se si ai vazhdon të shkojë në qeveri, të shfrytëzojë mjetet e qeverisë, të marrë veprime të kundërligjshme, e bën plotësisht të padenjë që ta komentoj. Kjo nuk ka të bëjë me individin në fjalë, ka të bëjë me institucionin dhe mendoj që para së gjithash, para se të lëshohemi në terma individual të trajtimit, sepse unë e kam parasysh që jo secili ka bindje të njëjtë, por ne po flasim për institucion, nuk po flasim për individ. Ai duhet ta liroj atë pozicion ku e ka, ose t'ja kaloj një ushtruesi detyrës detyra që i ka, ose të heq dorë nga e drejta e tij për deputet. Nuk mund t'i bëj të dyja. Dhe një çështje tjetër, për fund, se s'po e di nëse e ka me mu. Edhe një çështje tjetër për fund. Ka parti politike të cilat kanë deklaruar që do të votojnë kandidat të tjerë të Lëvizjes Vetëvendosje. Ky është kompromisi politik. Kjo është marrëveshja politike. Nëse ti dëshiron ta zgjedhësh kryetarin e Kuvendit që ta nisësh orën demokratike, shko urdhëro te ato parti politike që të kanë ofruar madje edhe emra. Testoj tash ti ata. Pse po kërkon të të testojnë ty? Testoj ti ata. Ta shohësh nëse kanë të mirëqenë propozimin për dy kandidate gra madje, që të mos nisemi në ato diskutime që dim të bëhemi bajat një farë gjetje të fajit tek gjinia. Jo, asnjëherë nuk ka qenë çështje gjinore kjo. Asnjëherë. Madje është përbuzëse ta trajtosh një individ politik si gjini. Sepse unë po supozoj që ne duhet të vim këtë kuvend për te kuotës, për atë që qëndrojmë, jo për shkak të kuotës. Kështu që nuk kam ndonjë koment tjetër. Kjo është. Ka folur edhe për votimin e fshehtë, duke lënë të nënkuptohet që mund të ketë vota më shumë nga ose më pak. Deputetët. Po. Ose më pak. Po, asnjëherë nuk përjashtohet mundësia të ketë vota dhe më pak, dhe për ne nuk është diskutimi nëse mund të ketë vota më shumë apo më pak. Për ne është diskutimi a je duke i përfillur praktikat kushtetuese dhe rregulloren e Kuvendit. Nuk është diskutimi çka mund të ndodhë. Pra është mendësia e njëjtë si para disa ditësh që u kërkua që ne ta tejkalojmë rregulloren e Kuvendit. Pra nuk është çështje selektive e jona tejkalimi e rregullores. Në qoftë se gjithçka do të shndërrojë në arbitraritet të tillë, që sa herë dikush të zgjidhej deputet vendoste kur të zbatohet një rregullore, kur jo, atëherë pse na duhen ligjet? Pse na duhen këto institute juridike që ne të na mbajnë llogaridhënës për mënyrën se si veprojmë? Pra unë e kam parasysh që po, është pak absurde të mblidhemi çdo 48 orë në mungesë të një marrëveshjeje politike. Por duhet ta kuptojmë pse ka hyrë ajo dispozitë mas pari. Aty ka hyrë pikërisht për faktin që t'i bëhet një presion pushtetarëve që t'i krijojnë institucionet. Kjo është pra, por këta nuk po ndjejnë presion sepse deputeti Kurti është deklaruar që nuk ka urgjencë. Dhe po e dëgjoj zilën duke rënë që më duhet hym brenda, kështu që kërkoj ndjesë. Faleminderit shumë.